Përshëndetje, përshëndetje. Ku jemi këtu me parashikimin e datës 10, data 10 prill 2026. Duket se kemi të bëjmë me një ditë mjaft të rëndësishme, sepse Brisapi vazhdon të theksojë detyrën dhe seriozitetin. Sot ekziston një tendencë për të parë në plan afatgjatë, për të matur përpjekjet dhe qëndrueshmërinë. Energjia ndihmon në lëvizje praktike. Nëse ka të bëjë me plane që kërkojnë organizim, planifikim dhe përgjegjësi, dita ju mbështet me shumë rëndësi dhe kënaqësi. Dita është e përshtatshme gjithashtu për përparime praktike, hapa të guximshëm, të qëndrueshëm, profesion. Dhe rëndësia është ajo ku doni të shkoni dhe çfarë doni të rregulloni. Është momenti dhe koha e përshtatshme në këto gjëra, sepse dita e premte është mjaft ndikuese në këtë aspekt. Por para se të fillojmë me parashikimin e kësaj dite kaq të rëndësishme, unë ju rikujtoj edhe një herë për ju që interesoni për parashikime të detajuara. Atëherë,